hozzott ki majd a hipnotikus képe, én a dialista, a guszimok, egy ilyen hív, ki a kám, ki kész. Nem ez zárja, és esetli személyok, zódi, jedan prejtje si špiditi, pare fiziti e shumë oft. Kurse ne e që marim pjesë në këzjelet, Zotë nga dhe ndashuri, paqe, mirësin. Eci në rogën e këture burrave të ndetu për kohën rëqitarë. O Zotë me mëshirët të dhe mëshironë, se ti e me i madhë mëshirusë, ti më hajnë dhe ndërshusë. Në zhërë të zërë në pamjet tonë, për i të kënë si sate për të parë të shmonë të pulluar. Ska tri përveç aliju, ska shpanë për vëzë të kërë, dojë madhë Zotë. Pra në lutë e fare tonë për hirë, Muhammeda e deri tjerarit, dhe vërtetus të rrugës fënqarë, atë. Që të pranua në lutë e jonë, a e në dhe të shpirë dhe të gëshë, se në kardë në gëtë të zmanë e së fërë në tonë, në basë të tyre porosive të shumë që të përsa në dy dhe zërë tjerë, për e se dhe duhet të në shqitarë, që të në posi, që të që në